Jeni në Radio Travel në Premium Channel në Boeing 104.6 dhe ne po udhëtojmë drejt Maltës, këtij destinacioni që në fakt tashmë jemi dashuruar kokë këmbë dhe e kemi pranuar që në fillim të udhëtimit që na e ka marrë zemrën me të gjitha asetet që ka, por ne kemi miq tan. Dhe bordit ton nuk I mungojnë miqt. Kemi miq që mund t'i pyesim akoma më në detaje për sa I përket këtij udhëtimi dhe Maltës në vetvete si destinacion. Ne kemi kënaqësinë që sot Të udhëtoj me ne në bordin e Boeingut një specialiste e turizmit në Vastur, Xhana Jonuzi, mirë se erdhe, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. Si ka filluar kjo ditë se e kemi parë që është një ngarkesë e madhe në fakt në Vastur që po ofrohen kaq shumë paketa dhe oferta të mira. Dita sot ka filluar mirë se jam këtu, normalisht, po një ditë e zakonshme fillon vrullshëm, më duhet ta them. Përveç 10 minutave të para që sapo hym, pastaj është gjithë ai vrulli, çfarë ka ndodhur gjatë asaj kohe, gjatë asaj dite. Patjetër. Është një sezon I këndshëm, sepse është post-sezoni më saktë, ne presim që të bjerë pak ai fluksi I verës, edhe kemi mundësi të eksperimentojmë, të shikojmë se çfarë vendi tjetër në botë mund të gjejmë, edhe kam përshtymin se ja kemi dalë të sezon sepse jemi plot me paketat e reja që nuk I kemi patur dhe I kemi risi. Edhe në fakt janë disa destinacione që janë të reja, tashmë disa paketa në shërbim të klientëve dhe besoj që janë edhe këto destinacionet pikante që janë zgjedhur dhe Malta duke qenë një prej tyre. Janë realisht destinacione që tregu nuk I ka prekur dhe këtë jemi përpjekur të bëjmë gjithë kohën, të gjejmë pika turistike që njerëzit të shtyhen nga kurioziteti dhe të kuptojnë pastaj që ka dhe atraksione të tjera në përbotë. Absolutisht. Ka shumë paketa, sigurisht një nga kryesoret është dhe Malta, se ne udhëtojmë edhe sot dhe flasim për pjesën e Maltës, destinacion I ri për shqiptarët në fakt e ofruar nga Vastur. Kur ka filluar kjo paketë dhe pse Malta? Pra pse është zgjedhur? Çfarë ka të veçantë? Malta është risia më e re e jona, edhe mendoj që ka filluar shumë vonë për atë që realisht Malta ofron. Sepse le ta themi që Malta është shumë afër pikës së parë dhe duhet hapur shumë më herë si destinacion dhe jam shumë e lumtur që ne sapo e kemi sjell. Malta është vend shumë I bukur së dyti, sidomos për pjesën e bregdetit, edhe pjesa tjetër më kryesore e Maltës është që nuk ka temperaturat karakteristike të dimrit që ka vendi jon apo çdo vend tjetër në rajon. Është më I ngrohtë dhe kjo e bën më të favorshme që ne ta sjellim Maltën si paketë në sezonin e dimrit. Fantastike, dhe kështu të jep mundësinë edhe çdo turisti pastaj që të shkojë të arratiset nga dimri ynë, le të themi, dhe të shkojë të pushojë disa ditë në diell. Ka temperatura më të këndshme dhe ti përjeton një vjesht të dytë. Besoj që ka shumë arsye për ta vizituar Maltën dhe ne kemi parë edhe sot gjatë udhëtimit tonë, në fakt nisur që nga historia, nga arkeologjia, unë e di që Malta mbahet edhe për festat, për jetën e natës. Do më thuash ti tani se çfarë janë arsyet që mendon se janë më të fortat për të shtyrë që ta vizitosh Maltën si destinacion. Historinë, kulturën e thatë vetë, nuk po e pe. E tham. Që është I bukur, që është afër, e thash vetë që në fillim. Është vend I lirë, edhe kjo duhet thënë. Është vend ekonomik. Nuk ka kosto, mund të bësh çfarë lloj aktiviteti me një kosto shumë minimale. Por pjesa tjetër, festivja, është ajo që shumica e njerëzve nuk dinë që Malta shquhet së pari për verat. Okay. Ka vera shumë të veçanta që vetëm një person që e di këtë gjë mund t'i porosis edhe e shikon pasaj kulturën e verave. Mbahet edhe për birat. Ka disa loje bira specifike që kultivohen vetë brenda vendit. Edhe gjithashtu dhe festat e natës që normalisht duke patur verën dhe birën të mirë nuk ka si të shkojnë ndryshe. Duke qenë që është destinacion I ri, a ka pasur ata që kanë prenotuar, se unë e di që ka filluar vrullshëm tashmë puna edhe për shitjen e paketës së Maltës. Ka pasur ata që kanë thënë janë dukur në fillim si pak skeptik, sepse kur shkon në Maltë është tjetër gjë nga që ti mendon për Maltën. Normale, skeptikët kanë që në fillim normalisht sepse është vend që nuk është prekur. Edhe ne po ofrojmë paketë dhe sidomos në fund vit, për vit të ri, janë shumë gjëra bashkë, por është pikërisht periudha e përshtatshme për ta parë Maltën. Dhe pastaj jam e sigur që në qoftë se do shkosh një herë, do shkosh sërish. Kjo në fakt ka ndodhur me të gjithë ata që kemi biseduar që e kanë vizituar Maltën të paktën një herë. Është destinacion që I janë rikthyer
Ndoshta edhe pse nuk ju ka dalë koha për ato 5-6 ditët që kanë qëndruar për t'i parë të gjitha atraksionet, por edhe për këtë festën e madhe që po thua ti për atmosferën që Malta e ka ka gjithë veçantë. Dhe viti i ri është periudhë shumë e bukur për të qenë dhe un kam bletur një grup që mund të Okej, duhet ta bisedojmë të grupin, Për të gjithë ju që doni të bashkoheni grupit për të festuar vitin e ri në Maltë, është fare e thjeshtë. Ju duhet vetëm VAS Tour Operator, kështu që klikoni tani në vas.pl dhe shikoni ofertat më të mira që të rezervoni në kohë dhe të përfitoni nga çmimet më të mira në VAS Tour. Xhana e dashur, unë të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Ne do e vazhdojmë udhëtimin bashkë drejt Maltës, do e shijojmë të destinacion bashkë ditën e sotme. Ju mos u largoni, qëndroni me ne, jeni ende në Boeing 104.6.